sigur se kam thënë dhe komunikime të tjera me ju. Gjatë saj fazet parë ne do të kemi një komunikim me të gjitha grupet e interesit të fjerit për të përzjedhur, do të qojë një listë shumë përfaqësuese për parlamentin vendor të fjerit, pra për këshillin bashkiak. Duam të ndryshoj tërsisht qasja që është pasur deri tani për sa i përket funksionalitetit, transparencës, komunikimit, pjesëmarrjes publikut në mbledhjet e këshillit bashkiak, edhe pse fjeri në fakt ka pasur një standard ku mbledhjet kanë qenë të hapura, mundësia për të ndjekur edhe përmes rrjeteve sociale apo online, por na duhet një qasje tjetër për të garantuar që në këshillin bashkiak do të thoja unë përfaqësues të profesione ndryshme janë aty dhe zhvillohen diskutime që bëjnë sa më të mundur një transparencë plot të vendimarrjes në këshillin bashkiak. E për këtë qëllim, në secilin prej ditëve në vijim, unë do të takohem edhe me grupe ndryshme interesi, me organizatat jo qeveritare që funksionojnë në fjer, me biznesin, që është një partneri rëndësishëm dhe që duhet natyrshëm të përfshihet në këtë proces konsultimi dhe përfaqësimi, pra dhe biznesi fjerit duhet të jetë i përfaqësuar në Këshillin Bashkiak, aty ku merren vendime për të gjitha, për gjithë qytetin dhe për gjithë komunitetin e nderuar, jo vetëm në qytet fjerit, por në dhe ajo që është më rëndësishme për të garantuar që çdo njësi dhe çdo zonë, çdo komunitet i nderuar që jeton në fjer, të jetë i përfaqësuar këshill. Dhe po ashtu është rëndësishme edhe një pjesë tjetër, pjesa e organizimit tonë elektoral. Edhe pse Partia Socialiste e Shqipërisë hyn gjithmonë si fituese dhe do të jetë fituese në fjer, ajo që për ne ka rëndësi është një rezultat i cili s'pari të vlerësoj punët e shkëlqyera dhe shumë të mira që janë bërë, vazhdojnë bëhen, po bëhen në këto moment që flasin, kemi planifikuar për vitin 2023-2024 me radhë, dhe natyrshëm që ju e dini që kjo është një betejë elektorale dhe gjithmonë ne e vlerësojmë edhe pavarësisht kundështarit. I dobët, jo i dobët, këtë nuk i di dhe nuk duhet i hyrë. Zoti Balla, kryeministri Rama gjithmonë ka qenë surprizues në përzgjedhjen e kandidaturave. Mendoni se këtë herë do të ketë promovime të figurave të reja, duke qenë se ende nuk janë shpallur zyrtarët? Lista e Këshillit Bashkiak do keni pafund figura të reja. Zoti Balla, ishë shefe së kabinetit të zëvës ministrit Ametaj, u vodhën 120.000 euro apo 500 në total. A janë këto standardet e një zyrtarit të qeverisuaj? Para 5-6 vitesh, kur ministri Rama, unë, apo përfaqësues tjerë Partisë Socialiste, flistim për drejtsinë e re që po linte mbi gërmadhat e drejtsisë vjetër, shumë media apo të tjerë i shihnit me dyshim këto deklaratë. Unë mendoj që kemi ardhur në një fazë tre drejtsisë. Fakti që drejtësia po funksionon është lajmi mirë. Dhe në fakt çdo ditë, edhe dje, edhe sot, dhe nesër, dhe pas nesër, do të kemi lajme se drejtësia po funksionon. Lumi duhet pastruar. Unë mendoj që kjo është diçka që e mirëpret çdo qytetar shqiptar. Pastaj, se sekretaria kujt e tjerë më radhë, kjo është i çështje që i takon drejtësisë. Dhe ajo që ne duhet të mësohemi këtë tutje, është që kemi diçka, unë flas si kryetari i grupit parlamentar, si deputeti i Kuvendit Shqipërisë. Fillojmë sesionin e ri ditën e ardhme. Dhe apeli im është që historia që ne i bëjmë gjyqin njëri tjetrit, duhet të marrë fund. Ne japim vendimin përfundimtar, duhet të marrë fund. Ke diçka? Çoje në prokurori. Është një standard që unë jam munduar sa kam pasur mundësi për të gjitha akuzat që kam ngritur personalisht. Letë më dali kush do për balë, edhe Sali Berisha nëse doni. Dhe të më thot që kam ngritur një akuz ndaj këti personi dhe nuk e kam quar atë akuz për pastaj, natyrshëm është institucioni
i ngarkuar me ligj dhe me kushtetut që bën hetimet. Nuk bëjnë hetime. Hetimet bëjnë ata. A kam un pak kënaqësi ose kam pasur pritshmëri më të mëdha? Gjithmonë i kam pritshmëri më të mëdha. Në çdo lloj fushe. Në çdo lloj fushe i kam pritshmëri më të mëdha. Po e vërteta është që ende pres dhe besoj që prokuroria duhet bëj punën e vet. Dhe prandaj themi, edhe në rastin fjalë, do un nuk kam asgjë me me pyetjen. Mendoj që ka ardhur koha që të presim hetimet. Fakti që po hetohet është gjë e mirë. Kur do të shpallen përfundimisht kandidaturat? Ka një proces. Ka një proces. Partia Socialiste e Shqipërisë nuk është një fraksion mrena partisë demokratike që tallen me njëri tjetrin, pastaj do jetë ky jo. Partia Socialiste e Shqipërisë ka një histori, ka një qasje komplet ndryshe në konsultimin. Ne jemi në proces të gjërë konsultimi. Nuk mund konsultohemi vetëm me antarët tanë partisë. Ne do të konsultohemi me gjërë se kaj, sepse në fund fundit kryetari i bashkisë së Fier nuk do të jetë vetëm kryetari i socialistëve, do të jetë edhe kryetari i demokratëve, edhe i çdo qytetari i pangazhuar. Dhe për këtë arsye ne do të pyesim dhe ata. Ata pyesin një veten se ata e dinë që sfitojnë. Edhe u mblodhën ca këtu në Fier, i patë jo, ta, njëri u ankua se ja vodhe e tjetër, këta ankuen për vjetë e zidhe, kur ja vjetë njëri tjetër në mrena partise, këptoti? Po kjo është punë e tyre, puna jonë është që ne të konsultojmë me gjërë se ka që. Dhe në fakt, ne kemi përzidhur sondajin si instrumenti sociologjik më i pagabushum, sot nuk ka një instrument tjetër më të mirë se sondajin, ku ne po vlerësojmë kryetarët aktual, në fakt, po vlerësojmë edhe kandidatura alternative, po vlerësojmë ajo që është më rëndësishme puna, ne po vlerësojmë puna që është bërë. U mendoj që ajo duhet jetë gjëja kryesore. A kemi ne hapësirë për përmirësuar çdo ditë? Edi Rama i pari është më i pakënaqur nga puna që duhet kishim bërë më shumë se kaq, por e vërteta është duhet të shohim ku nisëm. Dhe e vërteta është një gjë, tash që ta themi edhe ju jeni ata që do të thoja unë mikroskopi i qytetit, se ju i shikoni çdo gjë, mediat e vendore të Fierit. Tani, e dim ku e nisëm 2015. Na do të themi gjëra trash. Ku ishim 2015? Sa herë që sot është diell, po dieshte një ditë shiu, një ditë shiu si e dieshme, Fieri ishte lajm në të gjitha mediat kombëtare. Se të gjitha banesat, bizneset që ishin ndërtuar për gjatë Gjanicës, ishin kati parë dhe i dyti, po shkonim ke i treti, ishin në nuk. A ishte këshu? Tani kjo se ekziston më, Gjanica është një, sot është një prej atyre veprave që na e bën krenar për punën e bërë. Puna po vazhdon. Jemi në, po mbarojmë fazën e dytë, po shkojmë të qelim në ditën vim fazën e tretë. Dhe ndërkohë e njëta gjë po ndodhë në Lushnjë, se duhet të ndajmë. Të kishte 30 vjetë. Unë jam abitur kur vajta për herë të parë, në kuptimin që ishte gjëja kryesore që duhej proi Lushnjës. Ishte e njëjta histori. Më pak ndërtesa për BRI, po e njëjta gjë. Edhe ajo po bëhet. Ndërkohë që ajo që është objektivi im kryesor dhe që nuk i ndahem, është çështja e vënies shfrytëzim për ekonominë e Fierit të Bregdetit. Domethënë kemi trashëguar për fat mirë 30 vite një Bregdet ende të pa dëmtuar, të virgjër, por ajo duhet të jetë instrumenti ose fuqia e zhvillimit ekonomik të Fierit. Dhe e vërteta është ne po investojmë në pjesë infrastrukturore, ne do të ndërtojmë rrugën e Semënit gjatë këti viti, me synimin që të rrisim aksesin drejt një bregdeti të shkëlqyer, janë 25 km bregdet i virgjër, i cili duhet të jetë dhe magneti kryesor i zhvillimit ekonomik dhe social të Fierit ton dashur. Urdhëroni. Që se folet për bregdetin e Semanit. Banorët e Topojës janë ankuar se për shkak të erozionit deti po hyn shumë në brendësi duke gllaburuar toka. Ata kërkojnë ndryrjen e pushtetit dhe të qeverisë për të bërë prita për të parandaluar këtë erozion. Tani afër detit, afër mretit ka dhe mreti huqjet e veta që ti bën dashi, po e vërteta është që natyrshëm që ka instrumenta ose ka ndërhyrje inxhinierike, të cilat ajo që na duhet është që ne të çojmë turistët e detit. Ne duhet t'i japim 25 km bregdet, duhet t'i kthejmë në motor të zhvillimit ekonomik të Fierit. Dhe në këtë këndvështrim, po ashtu edhe të zonës tjetër, ato të Gjidhjakës. Kështu që në këndvështrim kemi shumë punë për të bërë.